pare, pra, hajde. E po marë gudzimin në rëpse. Hajde, rëp. Si hapet kjo këshu e? Rëp, rëp. Të më ndimosh, orë ndaj. Po, si së ndimoj, orë ndaj. E, po, që nga fare... Po, që nga këshu bukur këshu mrena? Zireni, zireni i për jashta. Ja, këshu. Okej. Ta shovim të gjithë. Dhe më të matë si... Po, të do gledi. Qa do bemi ne këtu? Tash, ju të regoni qa ka në pjot, qysh qa ka në pjot, me, ose mundëni qa s'ka në pjot juve qa t'ju tekët, me thonë. Edhe na kena me gjithë ashtë të vërtit. Nisoj, e tash këta kanë me gjithë nëse jeni të e thunë të vërtit e nëse jeni të rajt. Ke për zhjë plego? Po, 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 si jo. Ne. A here. Ta themu një, e thot kjo një, apo si, ata e themi vetë mund. Si ta keni juve. E themi një ti një unë. Fati ati në hajta. Hajde. Kryp. Kryp veta. That's it. Kërën ta shkërë të tjetë. Kryp. Orez. Oshtë një limon. Ton. Një kip. Ran. Edhe një ylli madhësht. Edhe do... Ylli. Êshtë kapak bark. Qiki blanko. Ka këtu? Kapak bark? Bark, bark, jo bark. Bark. Blanko. Bark. Bark, qëfar bari? E, po, të rri. A, zgutoj. E, jo, po, kësi zgutoj. Po, dhe? Bari e shil. Super. Qëhan ljopët. Okej. Kryp o rez bare. Yll. Limon edhe kip. Limon edhe kip. Nuk umenoj që... Bas t'kesh më stone. Bas t'kesh më stane, tam i kur që s'merë vesh. As, se që më su bazo. Poran. Edhe në jem... Krejt poran, o? A, jo krejt. Do sene. Pash, a du të me gjithë qka për rajnë? Jo, zamër, veç kështu kryesisht. Për gjithësi për rajnë, a? Për gjithësi? Qa jo kipa. Me limon. Qa jo kipa me limon. Qa... Me besër, se nuk gënjej do të është e famundur. Po, për rajnë. Oke. Për rajnë. Hajde, të zbuljojmë. Pa? E, për të shumim barin për kësa. E, ja ku o bari. Më thonë, orizi, halis. Jo halis, jo halis. Ku kipa? E, kipa. E, kom hangër. E, dësha që qatë kip. Okej. Hajde, ja.